يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. داش ليزر. إمام النووي ثوت باب فضل الزهد والتقلل من الدنيا وتقلل الفقر. Vlera e zuhdit në këtë botë. Vlera e paksimit të kënajsive këtë botë. Dhe vlera e varfris. E tham dhe nësimin e kaluar se zuhdit të thotë që ropi lejnë gjithë shka që nuk i bën dobi në ahiret. Shoh. Çfarë nuk i bën dobi për në ahiret, tale? Ka me sjell autori argumente të cilët tregojnë realitetin e dynjës. Sqarojnë se kënaqësitë e dynjës janë mashtruese, janë kalimtare, dhe se njeriu nuk duhet mashtrohet me to. Ndër argumentet që ka sjell autori është fjala e Allahut të lartësuar: ja ayyuhan nas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. O njerëz, premtimi i Allahut është hak. Premtimi i Allahut se do të ringjallen njerëzit, se do gjykohen, se do marrin shpërblimin për punët e tyre në xhenet, ose do marrin dënimin zjarr në xhehenemit. Premtimi i Allahut për gjitha këto është hak. Inna wa'da Allahi hak. Premtimi i Allahut është i vërtetë. Fela të gurren në kumun hajatu të dunja, andaj të mos ju mashtroj jeta e kësaj bote. Kënajsia e kësaj bote është kalimtare. Është një kënajsi mashtruese, prandaj në ajetin tjetër Allahu thot, o të heri hu me hajatu të dunja, o me hajatu të dunja fil akhirat illa me ta. Ata gëzohen me jetën e kësaj bote, por jeta e kësaj bote është vetëm një kënajsi e përkohshme. Një kënaqësi kalimtare. Në ajetin tjetër Allahu thot: "Wa mal hayatu ad-dunya illa mata'u al-ghurur." Jeta e kësaj bote është vetëm një kënaqësi mashtruese. Kënaqësi të ndryshme të kësaj bote, si kënaqësia me gratë, kënaqësia e pasurisë, kënaqësia të ngrënëve të spirit, e veshjes, bukuris, kënajsia që je posti në ropit, fama, lavdia, e në këtë botë, gjitha të në kënajsit përkohshme, vazhduken, vazhdojnë. Kënajsia vazhdushme është kënajsia ahiretit. Madje kënajsit në kësaj botë, në këtë botë, është ka të një ju dhe dhimje, edhe vujtje.
Përsa kënajësit e ahiretit janë të pastërta, pa dhimbje, pa vujtje, pa trazime shpirtërore. Ajo është jeta reale dhe kënajësia reale, si të përmendur në ajetin që vjen pas këtij. Prandaj robi nuk duhet që të japë përparësi kënajësisë kësaj bote kundrejt kënajësive të ahiretit. Por kjo nuk do të thotë me fjalë që t'i lëmë kënajësitë kësaj bote. Allahu thotë: "Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya." Me ato që ka dhënë Allahu, kërko shpërblimin e ahiretit, vendin në xhenet, domethënë shpërblimin e ahiret. Dhe mos harro pjesën prej kësaj bote. Mos harro kënaqësitë e kësaj bote. E veçanta dhe e bukura e Islamit është se plotson për njeriu të mirë të dynjës dhe të ahiretit. Ja lejon njeriu që të shijojë të mirën e dynjës dhe nxit që selam aleikum punoj për të arritur kënaqësitë e ahiretit. Islami nuk kërkon për njerëzve që t'i lënë krejt të mirën e kësaj bote, por të mos mashtrohen me të mirën e kësaj bote, të mos i bëjnë qëllim të mirën e kësaj bote. Qëllimi jon duhet të jetë ahireti. Këtë botë duhet ta konsiderojmë një vend kalimtar. Në këtë botë jemi udhëtar, udhëtar normal, ka nevojë për ushqim, ka nevojë për nozullim, por gjithsesi ai e di që është në ecje sipër. Dhe do t'i lëjnë një ditë kënaqësitë, ose do t'i lëjnë gjërat do shkojnë. Jam këtë botë, kjo botë është një stacion. Kur ndalemi, ham, pim, kënaqemi dhe do shkojmë, do ta lëmë. E keqja është kur njeriu nuk e çon në përmend që ka më e lënë këtë botë. Kur njeriu mashtrohet me kënaqësitë e kësaj bote dhe u jep atyre përparësi kështu kënaqësive të ahiretit, të cilat janë të vazhdueshme, të cilat nuk shtrojnë kurrë. Prandaj Allahu i Azhur ka përmendur në Kur'an se ai besimtari i familjes së Firaunit i thot familjes dhe popullit të tij, u thot ja qaumi inna ma hadhihi al-hayatu ad-dunya mata' wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Au popullim, jeta e kësaj bote është një kënaqësi, kënaqësi e përkohshme. Me ta do të thonë kënaqësi e përkohshme. Po inna al-akhirata hiya darul qarar. Akhireti, jeta e fundit, është vendi i vazhdueshëm. Është vendi stabil. Po kënaqësitë janë të vazhdueshme. Prandaj ka thënë dikush, thotë sigur ahireti ishte prej argjilje, shtëpitë në ahiret ishin prej argjilje, ishin prej balte. Dhe shtëpia të këtij bote ishin prej ari dhe prej argjenti, i mençuri do para pëlqente shtëpia e ahiret se janë të vazhdueshme, se s'ka vdekje. E çmund të jemi atëherë kur kënaqësitë e ahiretit janë më të mira se kësaj bote, si nga cilësia, po ashtu dhe nga jetëgjatësia. Kënaqësitë e tij nuk kanë të sosur. Dhe nga cilësia, shtëpitë e xhenetit janë prej ari, prej argjendi, shtëpitë e xhenetit janë pa stresë, shqetësime, trazime, pa probleme. Andaj Allahu ka thënë, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا. Mosu mashtroj kënaqësia, mosu mashtroj jetë e kësaj bote. Shumica e njerëzve në fakt janë mashtruar me këtë botë dhe i kanë dhënë përparësi e saj. Kashi ahiretit. Kjo është gjendja, nuk po flasim vetëm për qafiret. Qafiret nuk besojnë fare ahiretin, apo nëse besojnë ahiretin i bëjnë shokë Allahut edhe ata janë marrur në fjalë. Por flasim dhe shumica e muslimanëve japin përparësi kanë muslimanë dhe animon dobët dhe japin përparësi kënaqësive të kësaj bote, kashi ahiretit. Sa njerëz janë pas dorë në mozin, se do merren për shembull me tregtim, punë kështu me radhë. Sa njerëz lënë pas dorë respektin ndaj prindërve se do ruajnë të ardhurat dhe të mirat të kësaj bote. Këto padyshim janë probleme të mëdha. Ai që jep përparësi kënaqësive të kësaj bote kashi ahiretit është i paralajmëruar për dënim zjarr në xhehenemit. Fa amma man tagha wa athara al hayat ad dunya fa inna al jahima hiya al ma'wa. Sallallahu alaihi wasallam në Kur'an. Sa i përket ati që i te i kalon kufit, i shkel kufit e Allahu, bën harame, nuk kryen detyrat,
dhe para pëlqen jetën e kësaj bote karshi ahiretit, vendi i tij do të jetë xhahimi, do të jetë zjarri i xhehenemit. Po ashtu Allah thot, kella bel të hibbun el agjile wa të dharun el akhira. Ju doni kënajsi të përshpejtuara, kënajsi të kësaj botë, dhe lini akhiretin. Fela të gërën në kumë lë hajatë të dunja, wala e gërën në kumë illahi lë gërurë, dhe të mos më mashtrojnë e të largojnë nga Allah në lartuar shejtani. El gharur është shejtani, kështu ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Se shejtani mashtron njerëzit. I thotë, e ke pa ahiretin? E ke provu? Shiko thotë këto të lajësit, këto, të dha momenti. E ke mundësi? Ne pa më telefonon, që të një në telefon. Dhe është ma sëllaht? Me së të patën të sëllih? Ha, nuk e regulohës plema. Shiko provu e prapë. Çka? Ë? E ka prej këtu së ti? A, ku e jeli? Apo dhe poshë? Po. Po bala. Andaj thot, Allahu lartuar, Fela të gurran në kumë lë hajatu të dunja, Vela e gurran në kumë illahi lë gharur, dhe të mosu mashtroj el gharur, el gharur e ishë shejton. Mosu mashtroj shejtoni dhe të largoj nga Rahmani, të largoj nga Allahu lartuar. Si mashtroj shejtoni njerëzit? Për shembull, thot, e ke shiju ahiretin? E ke pa? E ke përgu? Jo. Shijoja jetë në kësaj bote. Dhe gjërat janë ndërtuar në atë mënyrë që njerëz shumica njerëz mashtrohen. Një pakif janë ata të cilët e kanë bindjen ke premtimi i Allahut. Gjithë se Allah e ka theksuar, o njerëz, premtimi im është i vërtet. Është hakë. Për shumica e njerëzve e kanë lënë harresh. Madje shumica e njerëzve e mohojnë përveç një pakicë. Shejtani ka mashtruar shumicën e njerëzve, ndaj poet, shkrimtar, politikan, të gjithë thotë shejojmë jetën e kësaj bote. Është e bukur, është e ëmbël, është tërheqëse. Se lënë thotë. Lulja do vyshket. Po vje vdekja, po të shijoj jetën në kësaj bote. Shijoj jetën, po më të qenë me të mavet, e ngrejnë me të mavet. Në falë gjithë që bëjnë qafirët, po të shohësh, këto kanë. Siguri, stabilitet, qetësi, mirëqenje, biolog, punojnë vetëm për të mirën e kësaj bote. Velike me blëku hum minel ilem. Në Allahu në Kur'an, فأعرض عن من تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. Thot, largohu prej atyre që i kthejnë shpinën këshillës dhe dhikrit tonë, Kuranit. Ose ngrini zonë, ose ndërroni telefon se nuk ngjohet shumë. Ja, duhet të hapim këto. Ne zonë, ne të se. E, pak zërë, e, se mërë, se të të bërë shafë. E, për mjë e përse e mërë, kësë. Se e mërë, e, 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 shejtani, e të largoj nga Rahmani. Në jetën tjetën, kuran nga thënë Allahu, fa a'rid ammen të wella an dhikrina.
Largohu për atyre që i kthejnë shpinën zikrit ton, Kuranit. Kthejnë shpinën Kuranit. O lem jurit illa lë hajatet dunja, dhe duan vetë se jetën e caj botë. O të jemë mirë në këtë botë. Të kemë të hajë, të pi, në këtë botë. Kaloj mirë të këtë botë. Të do të shumisa të këne, vendin tonë. O lem jurit illa lë hajatet dunja. Njërës të tjilë ka pas në kohë në Muhammed Darqatë. Madje në të gjitha kohat me pak përjashtime, shumica njerëz të tillë kanë qenë, kanë dhënë përparësi kënaqësive të kësaj bote. Walam yurid illa al-hayata ad-dunya. Dhalika mablaghuhum min al-ilm. Ky është maksimumi i njohurive të tyre. Kaq dinë din dynjo dhe kënaqësitë të kësaj bote. Ky që ftojnë vetëm për këtë gjë. Dinë me shfrytëzu burimet në këtë botë, me shiju të mirë të kësaj bote, me thirë dhe me ftu njerëzit që t'i përvishen kësaj bote. Edhe po të shohësh teknologjinë, shkencën, gjithë këto, i shfrytëzojmë për këto punë. Edhe njohurit e dynjohës, gjitha këto, mahnisi njerëzit, i bëjmë për vete. Pak preferohet dija ahiretit, pak për njerëzit në ditë e mësu për ahiret. Edhe po të shohësh edhe ke muslimon, shumica nuk e kanë menje në mësu për fejë. Mësu Kuronë, mësu Arabisht, mësu Hadithë, në kuptu fjallë në Allah të lartuar. Edhe këtë lejzë muslimon, ma shumë mësojnë anglisht. Pse? Sepse në përmjetë saj, kanë mënojnë se do kemë përfitime dë njojë. Arabisht një në pakit, mësot. Edhe pse mësimi Arabishtës nuk është detyrë për gjithë muslimon. Por, unë e përmendë si të reguës në fjallë. Dhelike me blëgu humbin e l'ilëm. Inë rabbeke hua a'lem u bimën dhalla në sabili, vë hua a'lem u bimën ihteda. Zotë ju të di më mirë se kush devion në rrugë e ti dhe kush u zohët në rrugë në drejtë. Allahu lartuar i di më mirë. Atëherë nuk duhet që të mashtrojë shejtanit në largoj nga feja Allahut apo të në largoj nga ahireti, siç ka bërë me shumicën e njerëzve. Inna shejtane lekum aduun, fattakhidhuhu aduwa. Shejtani për ju është armik. Ndaj konsideroje atë armik. Cili është armiku më i madh i jon? Është shejtani. Dhe duhet ruhemi prej hileve, prej kurseve dhe intrigave të shejtanit. Armiku më i madh për ne nuk është çifuti, atëse çifuti janë armiq që mos u lodh. Armiqë më të mëdhej për ne nuk janë këto dhe ato, dhe pse ata e nushtarë të shejtanit. Armiku më i madh është shejtani. Dhe ne duhet të shtojmë shejtanit. Jemi në armiqësi gjithmonë me shejtanin. Asnjëherë nuk duhet kemi paqe me shejtanin e mallkuar. Dhe shumica e njerëzve jo vetëm që janë paqe me shejtanin, po janë bërë pasues të tij. Nuk e konsiderojnë armik shejtanin e mallkuar. Shejtani e ka fronin e tij ndër dhe dërgon ushtarët e vet. Dhe thot, që ke boti, deri sa vjen dikush për tyre dhe thot që unë nuk e lash rahat deri sa futa në grindje me grua, dhe thot. Thot, ti thot, dhe afron. Shejtani ka hile dhe kurset e ti. Aja shërmiku jonë. Dhe aje fton grupin e vetë që të bohen për banorëve të gjarë. Inë në shëtani në kumë aduën, fe të këllu adua. Inë në më jetë rohë hizbë, li e kunu më në ashabi së anjërë. Aje fton grupin e vetë që të bohen banorëve të gjarë. Nuk ka, dhe më dhënë, kjo është qëllimi final i shëtanit. Nuk na që shëtanit më pak se kash. Thot, të bëj njëzë pasuës mi, edhe të jemë bashkë me mu zjarë në gjëhenemit. Jem shkatru më vetë, thot, në të shkatruj dhe bitë ademit. Por, një pakizë të shpëtoj. Nuk do bing fetër e shejtanit, do i shpëtojnë Rahmani, subhanahu wa ta'ala, edhe do shkojnë gjenet. Ajeti tjede që vjen pas këti, وَمَا هَذِهِ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ Thotë Allahu i lartësuar. Jeda e kësaj bote është vetëm lehvun, argëtim. Po lajbon dhe lojë. Ndërsa jeta e ahiretit është jeta e vërtet. Jeta e vërtet e vazhdueshme. Ku nuk ka vdekje. Për njerëzit që e kuptojnë. E dinë.
Jeta është e botë është argëtim. Njerëzit angazhohen dhe argëtohen. Është edhe lojë. Nëse jeta e ahiret është jeta e vërtetë. Ajo është kënaqësi e vërtetë, në ahiret. Se kjo botë është një argëtim, është lojë, do kalojnë. Nëse ahireti është i vazhdueshëm, nuk ndërpritet. Si mund do të herë që njeriu i mençur të mashtrohet në jetën e kësaj bote dhe lëmë pas dorë ahiretin, kur ahireti është jeta e vërtetë? Pastaj autori na ka sjellë surën El Hakumut Tekathur. Allahu i lartësuar thot El Hakumut Tekathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamun 'ilma al-yaqin la tarawunna al-jahim, thumma la tarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Thot Allahu i lartësuar. Surja El-Tekathur është sura Mekkija, e shpallur në periudhën e Mekës. Thot El-Hakumu Tekathur ju ka angazhuar murrja për më shumë pasuri dhe fëmi. Dhe po vazhdoni kështu, deri sa të përfundoni në varreza dhe të varroseni në to. Njerëzit i ka angazhuar nga bindje ndaj Allahut, gara për më shumë fëmijë dhe pasuri, gara për kënaqësitë, lezetet, bukuritë e kësaj bote. Dhe po lën pas dore ibadetin. Po lën pas dore punën për në ahiret. Shumica njerëzve po vazhdojnë kështu derisa të përfundojnë në varrezat dhe të varrosen në to. Hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Pastaj Allahu lartësuar bën një paralajmërim, thotë: jo, nuk duhet që të bëni kështu. Nuk duhet garoni për më shumë pasuri dhe fëmi dhe të lini pas dore ibadetin, ahiretin. Kella, sofe të alemun, ju do të merë një vesh. Sofe të alemun, ju do të merë një vesh. Se ahireti ka qenë më i mirë për ju. Puna për ahiret ka qenë më mirë për ju se sa angazhimi me dynjon duke lënë pas dore punën e ahiretit. Ej! Thumme kella sawfa ta'lamun. Pas kësaj, kella el-hakumut tekathur hatta zurtumul maqabir. Kella sawfa ta'lamun. Thumme kella sawfa ta'lamun. Thumme ahdharu. Ose bëni paralajmërim vjetër, paralajmërim pas paralajmërimi. Ruhuni, thotë Allahu i lartësuar. Ju do ta merrni vesh. Ju do ta merrni vesh. Përfundimin e keq të atyre që janë angazhuar me dynjon dhe kalon pas dore ahiretin. Do ta merrni vesh. Atyre që janë marrë me pasurinë, me smit, me kënajsitën kësaj bote, deri sa kanë vdek, jenë varrosur edhe kanë lënë pas dore punë të ahiretit. Dhe ta merë një veshët përfundimin e ty e të keqë. Kella, për alemrimi dytë, të efekson Allahu në rëtuar. Sofe të alemun, kella leu të alemun a ilme l'jekin. Nuk duhet, jo, nuk duhet, të Allahu në rëtuar, të haheni dhe të mburreni me njëri tjetrin për më shumë pasuri dhe fëmi e kënaqësitë kësaj bote. Kella thumma kella sawfa ta'lamun kella law ta'lamuna 'ilma al-yaqin.
sikur ju ta dinit haqqa l'ilm, në mënyrë të sigur dhe të pa diskutushme, dënimin ahiret atyre që lanë të zora ahiretin, dënimin atyre, përfundimin atyre, humjen atyre, si kur të dijet me siguri pa dyshim, ju dhe të nuk dhe të garonit në kënaqësi dhe kësaj botë. Po të shpejtonit për të bindur Allahut, për punë të ahiretit. Po të adilit, do ishte ndryshe. Po të kishtë bindje të sigurët. Do të alemuna ilme l'jakin, me të raun në l'gjahim. Keni për të parë, thot gjahimin. Gjahimi është zjarë e gjahenemit. Kështë parlemrimi. Parlemrimi që bënë Allahu atyre që angazhohen me kënaqësi të kësaj bote dhe lënë pas dore ahiretin. Angazhohen në mburrje dhe krenim me njëri tjetrin për më shumë pasuri dhe fëmijë dhe lënë pas dore punë të ahiretit. Këta njerëz kanë me e pas zjarrin e xhehenemit. Ky është paralajmërimi që ka bërë Allahu me ta. Kur shohin zjarrin e xhehenemit njerëzit, si që thot Ibn Kathir, është sjellë një transmetim se xhehenemi do të shohë një frymë, një herë. Dhe çdo melek dhe çdo i dërguar me lajket dhe pejgamberët do binë gjuhë në tokë. Tmerri pra të ditë shumë i madhë. Le të raun në l'gjahim, thumme le të raun në ha ajnë l'jakin. Dhe, pa dyshim dhe Allah, keni për të parë gjehenemi. Nuk ka pikë dyshimi. Ajnë l'jakin, do më dhënë dhe të shohin me siguri. Zjarë në gjehenemit. Thumme le të s'elun në jo me idhin anin naim. E pas kësaj, atë ditë ju do të pyeteni për begatit. Kam i pyetur Allahun e tuar për mirësit, nëse e kanë falendëruar Allahun për to, apo jo. Kjo sure paralajmëron atëherë ata të cilët angazhohen me kënaqësi të kësaj bote dhe lënë pas dore ahiretit. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu ka transmetuar nga Ubej ibn Ka'b radhiyallahu anhu, i cili ka thënë, kuna nëra, enë hëvihi minë në Kur'ani, hëtta nëzënë qavdullahi të bërë të elhakumë të kathër, lëu kërë në ibni Adem o Adem në dhehëmi, lë të mënna thanin. Ka thënë ubej ibn Ka'b radhiyallahu anhu, ne mendonim, se fjala profetit, sallallahu alaihi wasallam, sikur biri Ademit të kishte një lugin prej ari, do dëshiron të t'i bënte dy. Dhe po të kishte dy lugina, do dëshiron të t'i bënte tri. Thot, ne mendonim që kjo ishte prej Kuranit, deri sa u shpall surja El Hakum at-Takathur. Juve ju angazhoi at-Takathur gara për më shumë pasuri. Për më shumë fëmijë. Grindja ose gara dhe krenimi, burrja për më shumë pasuri dhe fëmi, njërës në jetit për më shumë gjëra tjela. Dhe e sa përfundua dhe varesa. Dhe në fakt, hadithi profetit jep një të në kuptim. Si kur birë Ademit kishe një lugin, flëri dhe dëshërë dhe të bëndë të dy, pra nuk ka të knashër, nuk ka të ndalër për më shumë pasuri. Dhe për të kishe dy dhe dëshërë dhe të bëndë të tri, Abdullah ibn Shekhir radhiyallahu anhu thot intahaytu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul alhaakum at-takathur yaqul ibn adam mali mali wa ma laka ya ibn adam min malika illa ma akalta fa afnayt aw labista fa ablayt
au të sadakte fë abdajt. Thot, shkova të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe djova të thoshte, el hakumut të kekur, po ju angazhon nga ibadeti, po ju largon nga ibadeti, po ju preokupon për të mos marrë me ibadet, gara dhe mburja për më shumë pasuri dhe fëmi. Ka thënë profeti, kjo Abdullah ibn Shekhir, pra ka dëgjuar profetin të thot, birja Ademit thot, pasuria ime, pasuria ime. Por pasuria jote o birja Ademit, është diçka që e konsumon, që e ha dhe e konsumon. Dhe shtukat. Diçka që e veshë dhe vjetrohet, robat vishën dhe vjetrohen, pra paret pasurin një unë qëri bën ushqim, cilë e konsumon dhe shtukat. I blen roba me paret, me pasurin blen roba dhe vjetrohen roba. Au të sadakte, tha ambojt në pjesën, ose diçka që jep sadaka, edhe mbetet shpërblimi i saj. Hadithi tjetër, mendës e profetit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, hadithi e Ebi Hurajra sallallahu alaihi wasallam, profetit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, yaqulu ibn adama mali mali, i Ademi thot pasuria ime, pasuria ime. Wa malaka ya ibn adama min malik illa ma akalta fa afnayt aw labista fa ablayt aw tasaddaqta fa abqayt wa ma siwa dhalika fa anta dhahib wa tariku. Bir adami thot pasuria ime, pasuria ime. Por ty nuk takon o bir adami pasuris vetëm se diçka që jep si vetëm diçka. Pasuria jote thot o bir adami është e tillë. Diçka që e ha dhe e konsumat, edhe shduket. Robat që vesh dhe vjetrohen, diçka që jep sadaka dhe mbetë shpërbimi saj për në ahiret, dhe pjesën tjetër të pasurisë keme e lënë dhe dëshkosh. Dhe të lënë për të rëshgjimtarë të dëjtë njërë. Kështu është pasuria e robat. Atëhere, pse duhet me umburë njërët dhe për më shumë pasuri? Pse duhet të përfshihen një garë të ethshme. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu ka treguar se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë yesba'u al-mayyita thalathatu. Se yerji'u ithnani wa yabqa wahidun. Të vdekurin e pasojnë tri gjëra. Kthehen dy dhe mbetet një. Mbajni mend hadithin, ëh? Thot që jesbahu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Se jërgjohu ahluhu wa maluhu wa jetka amaluhu. Ka thënë Muhammed a.s. të begurin e pasojnë tri gjera. Këthejhen dy dhe mbetet një. Kush janë tri gjera që e shëqirojnë e përcjedhën të vdekurin? Kur shkon varë? Kush i di? Ha? I thash, ha, Sheikh Saleh. O amelu. Serit amelu. Ehluhu. Familja. Njëzit avë. Maluhu. Shërbëtorët. Sklajpërët. Dikur ka pas shërbëtorët sklajpërët. Dhe puna. Edhe puna mi. Dhe tri e shëqërojnë për qëllin dhe i varejtë. Dy këthehen. Kush këthehet? Tafërmit njëzit që për qëllin. Edhe shërbëtorët këthehen. Kush mbetet me ta? Puna e mirë. Ose e keqe. Puna e mirë ose puna e keqe të mbetet me ta. Edhe prandaj, ku njëri është i mirë, puna e mirë dhe i shfaqe në formën një burë me fityrë të bukur. Edhe dhe të thotë të gëzohu. Thotë edhe ty Allah të gëzohë të mirë. Kush jeti? Se fityra jote është fityrë që në djelë mirë. Kale e në amelu ka salih. Wallahi ma alim tuke, illa batien fi maasijet illa, wa serian ila taat illa. Edhe ma në hadith. Thot, edhe ti mere lajmë në gëzueshëm, mere thot, unë thot që jam puna jote e mirë, thot, pasha Allah, unë ti kënë gjituar veprimin e punëve të mira, dhe nga anë tjetër, nuk veproje pas punëve të këqija. Dhe Allah të shpëtoj e të shpërblehu me ta. Puna e mirë i shëndërohet, një shëqëruat si mirë në varë, si që këtodhe në gjatë ditë.
Nëse ku njeriu ka qenë punë keq, punë mbrapsht, apo punë këqia mbrapsht, ka gënyu, ka tralltu, ka prej mbes, ka boj moralitet, ka vjedh, ka boj moralitet, ka boj shumë zesë në fjallë. Punë për ta. Këto e punë të këqia, e tjerë punë të këqia, do të zhdrohet në një burrë me fytyrë të shëmtuar. Edhe do t'i thot, e pëshirë bëllë edhi Jesu, do t'mere lajmë në keqë. Thot edhe ty, Allah dhonë t'lajmë të këshia, në kush që ti, se për ty ajo dhe është për ty që në gjallë të keqë, ose që në djelë të keqë. Thot edhe jam puna jo dhe e keqë, se ti vrapoje pas punëve të këshia, edhe nuk nëzitoj në vëprimin e punëve të mira. Edhe Allah të dënoj me thot. Ty është dënimi jo, që në të bihu. Atëherë njeriu në shoqërojnë tri gjëra, kur të desë. Të afërmit, ehlu, baluhu, shërbëtorës plebrit, u amelu. Puna do të vetën me ta. Dy tjetë dhe fehen. Në një hadith që ka shënuar Bukhariu në sahihun e ti, Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, ka thënë, Jahramu ibn Adama, wa jabqa minhu ithnani. El hirsu el emel. Ka thënë, do plaket biri Ademit, po do imbeten dy gjëra. Plaket biri Ademit, po dy gjëra rinohen. Kujtohet se një trasmetim, këtë trasmetim, po t'jep ka minhu, po më kujtohet se një trasmetim tjetër, ka thënë, o jeshib bu minhu. Lakmija, el hirsu el emel, dhe andrat, fantazit. Dy gjëra, i këtë dhe më thënë, janë të gjalla. I mbeten. Edhe kur njëri u bëhet, madje ka njërë si në pleqni, u shtohet lakmija. Tahmaja, i thonë të. Lakmija, thashon, dhe tahmaja. U shtohet lakmaja, dhe thashmaj. Ka njërë si në pleqni, u shtohet, se është duke u dal nga kjo botë. Dhe kur robi e ka lirë zemrë në këtë botë, dhe ka meni vetëm ke kjo botë, atëherë përpiqet me shtu ma shumë. Se e ka marrë shejtani për vete, e ka po shejtani për vete. Edhe mendon vetëm me shtu në këtë botë, pasuri, të mira, kënaqësi. Ndërkohë që ai po plaket, po i shteron fuqia, edhe është gati, është vuz dvarrit. Po se çonë për mend ahiretin, nuk e çonë për mend vdekjen. Edhe ndron dhe fantazon, thotë do blej një shtëpi, do bëj biznes, do bëj këto, do bëj ato, do jem ky, do jem ai. Ndërkohë që vdekja do vinë dhe janë depresë, andrat dhe fantazit. El emel. Prandaj thot plaket biri Ademit. Dhe i shtrojnë fuqit. Por thot i mbeten dy. Dy mbeten gjalla. Lakmia, për më shumë pasurit. Për më shumë kanë në kënajsi. Për shumë famë, për shumë pushtet e kështu më radhë. Sikur nuk ka për zdekur. Edhe nuk do shkuhet. Edhe nuk do përfundojnë botën e harrestës. Njeriu po ta çojë për me vdekjen, do vdekje, do paraqitet për Allahut, përmirëson gjendjen. Po nuk e çojë për me vdekjen, do paraqitet për Allahut të rrecuar, nuk ka asesi me përmirësuar gjendjen, se këto dëshirat e marrin për vetë. Jo më po. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam ajeti fundit thot thumë le të s'elun në anin në aim. Pas taj, thot, dhe pyetën i për mirësit. Qëfar pyetit do t'i bëhet njërët për mirësit? Do t'i bëhet pyetje për qa ka, qa, ku e ka shpërzuat pasurin e vetë, edhe ku e ka qullu, a ka bën e jo, a ka marrë bëtë në përmite. Mirë. Do pytet për mirësit, a e ka falenderu Zotin apo jo? Dhe në fakt, kur njeriu ka pasuri, një nga mënyrat e falenderimit Zotin për pasuri, gjithë ka dhonë është me dhonë sadaka, me bo mirë, si që tha Jasiri. Dhe e pysë Allahu njeriu për mirësit, ka falenderu për to apo jo? Mirësit e shëndetit, mjetëve të jetesës dhe sigurisë. Ne kemi mirësit shumëta, por ndër mirësit më të prekshme janë këto. Shneti, imagjino, një majgishti për dhëmë s'ke rahat.
një dhëmbal po të dhëmë nuk e rahat. Sa kocka ke në trup? Sa gjymëtyrë, sa organe ke në trup? Të gjithë Allahu t'i ka bëhë për mrekulli. Nëse do ndjerë dhimje pak, s'ke rahat. Çfarë mirësi e madhe është kjo? Mjetet e jetesës, Allahu na furnizon me të ngrënë, me të pirë, veshje, strehim, shpi, siguria, qetësia, se kur njërës kanë siguri ka luft, ka trajnë, vrasë njërë tjetë, dërë dhe gjatë, s'ka siguri, për jetën. Këto janë mjësit më dhanë. Shneti, mjetet e jetesës, mjetet për tjetu, dhe siguria. Këto janë disa nga mirësit për cilat kam e pyrë Allah në lartuar njëzit në ditë në gjykimit. Po qa pyrë do pysë? A i keni pas to? Allah e di që njëri ka to. Allah e di gjithë shka dhe pyrë edhe se ka farëndëru njëri apo jo. Allah dhe në gjerë në pas ditë në gjykimit. Njëri mu s'ket arsye. Dhe pysë, a ke farëndëru për këto mirësi apo jo? Në një hadith në fejtë së rëvarë Hussam ka thënë, men asbaha aminen fi sirbi. Muafen fi gjesedi, va ndë më kutu jomi, se ka enë ma khizet lehu dunja bi hadhafiriha. Ka thënë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Kush gdhihet i sigur në shpine vetë. Me shnet, ka shnet. Va ndë më kutu jomi, dhe ka ushqim, ditën, që jeton, ashtë pëjndit e ka ushqimit. Jo si ne që mund kemi vrëmë për në disa mund, për një vitë të shumë rrëmë. Ka ushqim, dhe të mbritite. Ky njëri e si të kishe gjithë dhjonë. Ka shumë mirësi ka. Ka shnet, është i sigur në shpi, ka dhe ushqim për i ditë. Mirësi të më dhamë i fjallë, që duhet me i vlerësu. Muslimi ka shënuar në sahihun e ti. Nga e bihurej radiallahu anhu. Se profetët sallallahu alaihi wasallam një dit doli nga shpia vetë dhe gjeti të ukur në rrugë. Ebu Bekri dhe Umeri. Dy shokët më të mirë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri dhe Umeri. Dhe u thot profeti, ma akhreja kuma min bujuti kuma. Qfar unë zori nga shpia, pse keni dalë nga shpijat? Kalu, walledhi ba'athaka bil haqqi, ya Rasulallah, ma akhrejana min bujutina illa l'gjuru. Thamë, Pasha atë që të ka dërguar me hakun. Ne në ndorin nga shpia vetëm se uria. Që jem të uritu, pra ne kemi dalë të rrugë, se mos dikush dhe në marë, në të si musafirë shpi, nësë kemi që atë ushqehemi. Imaginoni sa shumë ka vuaj të profetit dhe shumë të ti, u tha profetit, u tha, Wallahi, ma akhrejani illa lëdi akhreja kuma. Profetit u thotë, Edhe mua, edhe unë dola, po për i këtë shkak që keni dalju. Edhe unë kom dal nga uria. Të s'kisha me qëfar të shuaja urin në shpi. Kanë vujtë shumë profetit dhe shokët e ti. Kanë vujtë edhe nga uria. Nuk ndodhë që ne mos jemi ushqim në shpi. Ndërsa profetit sallam dhe shokët e ti nuk gjinin ushqim. Nuk gjinë me qëfar të ushqeheshin. Kanë kalu ditë vështira. Ska dëshim Allahu lartësuar, i sprovon njerëzit si pas imonit tyre. Profetit dhe shokët i kishin imon të fort. Allahu do shtë më dhonë gradat lartë dhe mirësit më dha dhe me i përgatit për një mirësit më dha. Ndaj, Allahu dha këto sprova shokët profetit. Vuar nga uria. Tre matë më dhejtë ymetit, profeti, i parë ymetit, dhe dy shokët e ti më të mushtë, Ebu Bekri dhe Umeri, për vunë nga uria, më rrëmë që ramë rrëmë të lo. Dhe sa do, e dhoni? Shkojnë dhe nisen drejt shpisë të një antarjo. Shkojnë nga shpia e ti, dhe të rasin. Diçka e tjera është kuptimi i fjalës. Del gruaja e tij, i thon,
Ku është filani? Kalët dhehebe e sa adhibu lën e lma, e ka shku me nësjel ujtë pishëm. Ndërka që vjen kjo e nësariu. Kur shikon profetin sallallahu alaihi wasallam thot, ja nuk ka që nevoj juve. Thot, nuk ka njëri që ka mish më të ndërruar se sa unë tët. Nuk ka njëri që ka mish më të ndërruar se sa unë. Edhe e merë atë calikun e ujit. Calikun atë enën e lëkurës prej uj dhe e varë kë një palë. Dhe shkon dhe soldi një bisk me hurë në rabije, një bisk, një deg. Dhe më vëndosë atë profeti, tha pëse nuk i vole vetë atje. Tha desha që t'i shikonë dhe t'i zinë vetë, që do shëmi i pritë mirë. Ujën e pishëm e kështë si atë kë. Dhe pas të shkonë kë i zotë i shpisë, mori thikën me brejë i bakti. Profeti thot, i jake vë halumë, thot kujdes, mos pre bakti me qumësht. Shkonë e pret një bakti, e sobë dhe mishën. Pasi hëngën hurma, pin ujë, hëngën dhe mishë, edhe e shuan urinë, profeti u thot shokët të ti. Thot, letus elun në jo me kjamët e anha dhe akhregja kum një bjuti kum në gjua, thumë me lem të rgjuru, hatta asoptum hadha, hadha minë në nërinë në ledhi se të selun anhu ma në të më. Profeti sallallahu alaihi wasallam i thot, thot, kjo është prej begative, kjo është prej begative për cilët dhe të pyetin e ditë një gjykimit. Ushimi pija, këto, thot, dollët të uritur nga shpia të uaja. Dhe tashmë, u këthe, po këthe jeni mos i keni ngrënë ushqim dhe jeni ngopur. Këto janë prej mirësive për të cilat dhe të pyetën i ditën e gjukimit. Dy mirësi i lonë pasdore shumë njërë, që një hadith tjetës e në Bukhari nga Abdullah ibn Abbas. As-suhhat wal farag, shëndetit dhe koha e lirë. Dhe dy, nimetan më kvunu fihima këtë jomë në nasë. Dhe më dhënë, shumë njërës nuk e falendrojnë Allah më këmë mirësi. Edhe, pasaj, normali që kanë humjet madhe. Se duhe shpizu shëndetit dhe koha lije për boj badet në punë për akhiret. Rësë Allah në rësuhet në i betë dhe dishme këto që duhe. Alhamdulillah, Rabbil Alamin.